Ministria e Financave ka dorëzuar dosjen me shifrat e borxhit që shteti shqiptar u ka kompanive të ndryshme që nuk janë paguar për punën e bërë apo për shërbimin e dhënë. Sipas burimeve pranë Fondit Monetar Ndërkombëtar janë 55.1 miliard lek që shteti u detyrohet kompanive private apo nën kontraktuese të ndryshëm. Borxhi më i madh është ndaj kompanive që kanë punuar në ndërtimin e infrastrukturës rrugore. Borxhi që shteti u ka këtyre kompanive shkon në 11.6 miliard lek. Detyrimi që shteti ka kompanive për punë të kryer por ende të faturuar është 9 miliard lek. Më pas vjen borxhi që shteti ka për tatim mbi fitimin, një shumë prej 9 miliard lekësh. Më pas vjen rimbursimi i TVSH-s ku shuma e borxhit shkon në 5.9 miliard lek. Një shumë e madhe është ndaj kompanisë që shpërndarje për energjitë papaguar që shkon në 4.5 miliard lek. Gjithashtu edhe ndaj ushqyerjes kanalizimeve, shteti ka një borxh për 2 miliard lekësh që nëse do të paguash do të nxirrni këtë sektor nga agjenda në të cilin ndodhet. Në fund është shëndetësia dhe arsimi përkatësisht me 3 dhe 2.2 miliard lek për sektor. Tani pritet auditimi kompanive të huaja për të parë gjendjen reale të borxhit publik që qeveria ka ndaj bizneseve të ndryshme.